Edhe dita e sotme është shoqëruar me rëshqitje dhe rresht përgjatë segmentit rrugor të kodrës së Curilave, si pasojë e rreshjeve. Masivet që ndodheshin në disa pika kanë krijuar probleme në qarkullimin e automjeteve. Moti i keq i shoqëruar me rreshje ka sjellë jo vetëm rrëshqitjen e derave, por në të njëjtën kohë edhe rrëzimin e pemëve në zonën e Curilave në rrugën që të çon drejt Kallnit. Siç vjet re në vendin e ngjarjes janë punonjësit e zjat fikse që po punojnë për të normalizuar situatën. Po kështu, në zonën e Curilave në rrugën që të çon në Kallm, si pasojë e motit të trazuar të shoqëruar nga rreshjet, janë lëzuar dy pemë, që kanë sjellë edhe bllokimin e rrugës për disa orë gjatë paradites së kësaj të martë. Në vendin e ngjarjes ishin të pranishëm edhe punonjësit e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, duke prerë degët e pemëve në mënyrë që rruga të bëhej kalueshme për drejtuesit e automjeteve që kanë qenë të detyruar të presin. Pas punës së bërë nga zjarri fiksit, situata ju rikthye normalitetit, ndërsa masivët e derave vijnë të jenë të pranishëm përgjatë segmentit rrugor të kodrës së Curilave.